Hapja e duty free shops ose e dyqaneve që nuk janë të përfshirë në taksa në pika doganore, toksore dhe detare, është kundërshtuar nga deputetët në Komisionin e Ligjeve. Drejtoresha e komanduar e doganave, Irena Beshiraj, ka prezantuar ndryshimet në kodin doganor i cili sapo është miratuar, por që nuk është mirë pritur as nga deputetët e majorancës. Mendohet që me rritjen e këtyre pikave, do të kemi mundësi që ta shtojmë konkurrueshmëri në këtë fush. Të autorizojë dhe mund të mos autorizojë. Do të thënë, ai po doj mund të hapi një pikë të shop në një pikë të hospitali, mund të mos hapi një pikë tjetër. Kjo nuk mund të shkruhet kështu. Para dhe natyrisht nuk do të desha të dëgjoja kur fjalën që duty free shopët do të rritin turizmin. Nuk ka mundësi të jetë turizmi nga duty free shopët. Keni sjellë një ligj që flet vetëm për hapjen e duty free shopëve, por nuk flet për mbylljen. Sepse normalisht diçka që hapet dhe shkel rregullat edhe mbylljen. Ndërsa opozita e ka parë këtë ndryshim në kod si të dyshimt, deputeti demokrat Eduard Halimi ka ngritur pikpyetje mbi aferat që mund të vinë pas këtyre ndryshimeve. I ka shkruar në mendje dikujt që të hapim ca pika diku, por të hajmë të bëjmë ndryshim të ligjit. Nuk ka më të drejtë. Qeveria duhet të jetë serioze. Por opozita, po për qytetarë, është rrugë e parë për veten e vet. Për veten e vet. Gjithçka që po na sillet sot është e pamenduar, e pastudiuar, pa asnjë argument. Komisioni ka miratuar gjithashtu edhe heqjen nga fondi pyjor të disa tokave që preken nga ndërtimi i heceve. Deputeti socialist Dashamir Peza ka votuar kundër duke e cilësuar të rrezikshme për mjedisin. Unë personalisht mendoj që ky nuk është një projekt që duhet mbështetur dhe unë do ta votoj kundër. Këto projekt ligje pritet të kalojnë për votim në seancën plenare të sëntes.